10 vite burg do të vuaj Fredi Rushi në një qeli të sigurisë së zakonshme, pasi Rëmbeu vrau dhe groposi Rushdi Hoxhën në tetor të vitit 2021 në Malin me Gropa. Të mërkurën togat e zeza në gjykatën e Tiranës vendosën dënime 15 vite burg, por për shkak se Fredi Rushi kishte përfituar gjykim me proces të shkurtuar, i ul 1/3 dënimit dhe në total do të vuaj vetëm 10 vite pas hekurave. Një ditë më parë, Prokuroria e Tiranës kërkoi 18 vite burgim për Fredi Rushin. Për vëllain e tij Pajtim Rushin, prokuroria kërkoi 1.5 vite heqëlirie për moskallëzim krimi dhe kryerje të veprimeve që pengojnë hetimin. Në dosjen hetimore, rezulton se ishte djali i viktimës ai i cili dyshoi dhe akuzoi Fredi Rushin se mund t'i kishte rëmbyer të atin. Biznesmeni 43 vjeçar u gjeti vdekur në Malin me Gropa më 6 nëntor të vitit 2021. Fredi Rushi e mori Rushdiu në zonën e Kamzës dhe çoi në Malin me Gropa, ku dhe e vrau me dy plumba. Mëngjesin e ditës tjetër, ai u kthye sërish në vendngjarje dhe groposi kufomën. Sipas hetuesve, autori Fredi Rushi mori telefonin e Rushdi Hoxhës dhe e hodhi, por ai u gjet rastësisht nga një taksist dhe më pas u zbulua nga policia dhe vrasja, që dyshohet se shkak ka pasur borxhet që viktima i kishte Fredi Rushit.